Mediat më të rëndësishme botërore kanë shkruar për protestën e sotme të opozitas, këshu asociet pres në në se opozita e Shqipëris doli të protestojë sërish në rrugët e tiranës, ndërsa kërkon zjedhjet të parakoshme. Disa mira protestues të opozitas u përpoqen të yri në ndërtesën e parlamentit të Shqipëris, të enten, duke bërthirje për dorejqen e qeveris dhe shkuarjen e vendit në zjedhjet të parakoshme. Tubimi, e shtërpjes të protestave të opozitës të qëndrës të djasë të partiz demokratike gjatë muaj të kaluar, e cila akuzon qeverin e majtë të partiz socialiste, u dhequr nga Edi Rama, se është e korruptuar dhe lidhur me krimin. Qeveria më akuzat, thuë ndër të tjera në artikullin e medias presigjose. Ndërsa edhe New York Times thekson se opozita shqiptare po proteston për dorëheqjen e qeverisë, kurse shton se protestuesit e irrituar u përplasën me policin dhe çan një kordon policor. Pas sedhjes së prellave dhe fishek zjarreve për rreth një orë, një grup protestuesish u përpoqën të thyen kordonin policor në hyrje të parlamentit, duke thyer një kordon policor, por jo edhe të dytin kordon. Policia vendosu e vendosur në rreshtin e dytë nuk ndryri ndaj protestuesve dhe nuk u përdor ndonjë mjet nga ta. Në tubimet e më pashme, mbështetësit e opozitës janë përpikur ty në ndërtesën e parlamentit ose qeveris duke përdurur bomba ose brella tyme. Policia është përgjegjur me gas lotë sielës, thuet në artikull. Edhe mediat e tjera ndërkomtare kanë përsjerë për publikun nga mbar bota protestat në Tiranë.